Idhve, mi mbroma qytetarve më të lumtur sot rrethit Tiranës. Ju që keni realizuar ëndrën, sot po ju kujtoj që është një festë e madhe, duar një duar trokitje shumë të madhe, të këndojmë një këngë bashk, dhe pasaj të ndiqni programin e përgatitur për këtë rast. Kam fatin të këndoj me gjithë studentët, nxënësit e korit miks të liceut Jordan Misja. Shizat bukur janë, ku që zi, si para festave. Ngrije DJ-t lutem, të ushtoj.
por ndjehem njëkohësisht i keqardhur në luftë me të përhershme me kohën që nuk arritëm të bëjmë më tepër. Dëshirës tonë të zjarrt për të tharë çdo pikë lodhi në syrin e kujdo që ka një breng, bamirësit tanë të shumë në numër ju përgjigjen duke dhënë plot 1.5 milion dollar në ndihmë materiale gjatë fazës e emergjencës për tërmetin. Sot ne mbajtëm një premtim të dhënë, ku shifra e shtëpive të dhuruara dhe të ndërtuara për të dëmtuarit nga tërmeti shkon në 44. Kjo na jep energji që të vazhdojmë të jemi gjithmonë në krye të ndihmës për të pamundurit. Nuk ka qenë lehtë të arrijmë deri këtu, por realisht punën tonë ka lehtësuar ndihma e administratës shtetërore, asaj lokale dhe personalisht e kryeministrit Rama. Sot Fundjavë ndryshe është një institucion bamirës i konsoliduar dhe kjo që kemi mbrapa, ky kompleks e tregon më së miri këtë. Fundjavë ndryshe e çon amanetin dhe e mban fjalën. Ne jemi bërë gati për të marrë dhe rritur përgjegjësitë tona, duke treguar çdo ditë se jemi taft të marrim sfida të reja pa harruar detyrat që kemi marrë rrugës. Ne kemi marrë një mësim që në vegjeli. Të meritosh titullin zotëri mes njerëzve do të thotë të shërbesh atyre. Ky ka qenë leitmotivi jonë i brendshëm, të cilin deri më tani e kemi merituar plotësisht. Pa dashur të zgjatem më tej, ju uroj t'i gëzoni shtëpitë e reja, gjyshër, motra e vëllezër, të dashur fëmijë, që dhe ju të jeni njësoj si të gjithë bashkëmoshatarët tuaj. Faleminderit zotit kryeministër Rama, faleminderit kryetarit bashkisë së Tiranës, duke ju falendëruar të gjithëve të pranishme dhe njëherë t'i gëzoni shtëpitë. Faleminderit zoti Ajdari, ftoj tani kryetarin e bashkisë të Tiranës për fjalën e ti. Përshëndetje të gjithë, është një gëzim i jashtëzakonshëm. Edhe qëlloj që është fundjavë, për fundjavë ndryshe, kështu që Arbi, bravo të qoftë ty, gjithë vullnetarëve, stafit përkushtuar, po mbi të gjitha ata që ndoshta në pamundësi për të qenë këtu, do duhet i falenderojmë distancë. 36.000 donatorëve, që si të shton libra dhe shenjë, nuk ka rëndësi nëse dha një monedh bakri, apo thas me flori, rëndësi ka që se cili dha maksimumin asaj që mund t'jepte për kauzën e fundjavës, ndryshe që u bë dhe kauza jone për bashkë, që bravo të qoftë ty dhe gjithë skuadrës që me shumë durim i shkoj deri në fund kësaj pune. Unë kam pas privilegjin që të punoj me ty dhe me skuadrën tënde, dhe mënyrën se si kemi ndarë përgjegjësitë, ju me shtëpitë, ne me infrastrukturën, me rrugët, me ndriçimin LED që e bën vaqarin duket si një nga lagjet kryesore të qendrës së Tiranës, me infrastrukturën, me ujin, me energjinë elektrike, me depon e ujit që sapo rregulluan përpara pak ditësh për të siguruar ujë 24 orë dhe një trajtim me një rrjet veçantë të gjithë kësaj lagje për të dhënë mesazhin që secili do trajtohet me respekt edhe me dinjitet. Një falënderim të veçantë e kam për gjithë familjarët që do të banojnë nga sot në darkë këtu. Unë e di sa janë të lidhur njerëzit me nostalgjinë, sa janë të lidhur me tokën, sa janë të lidhur me kujtimet. Në fakt edhe një pjesë e ndryshimeve që ndodhin në qytetin e Tiranës lidhet me nostalgjinë. Ti do të ndryshosh gjërat, ti bësh më mirë, po njerëzit thonë, po kur kam qenë i vogël ka qenë me qerpiç, po te ky institucioni kam qenë shpesh, dhe ndonjëherë nuk përputhet nostalgjia për të vjetrën me dëshira për të prodhuar diçka të re. Edhe këtë dileme kemi pasur edhe këtu për dikë që është rritur në Allgjat që 17 kilometra në drejtim të asaj kodrës, për ata që janë rritur në Bultic, për ata që janë rritur në Damjan, pyetja ishte, nëse do t'i ribëjmë këto shtëpi, e nëse këta njerëz bujar po na japin një dorë, si kryeministi, si mua këtu në Tiranë, po kryeministi që duhet mendoj për një pjesë shumë të madhe se sa vetëm Tirana, a ja vlen të rikthehemi prap 17 kilometra nga rruga nacionale për fëmijë që i kenin prerë sot dhe janë si yje? Apo mund të shfrytëzojmë këtë si një mundësi edhe si një bilet re për t'ja nisur nga e para në një komunitet ku shtëpit janë të parat, në kantierin që kam këtu përballë do të jetë komuna e re, pallati i kulturës, kinemaja e Vaqarit, mbrapa shtëpive në fakt sapo ka filluar kantieri i shkollës së re Bedrilla Gami, shkollë 9-vjeçare dhe mesme, pra shkollë bashkuar, ndërkohë që kopshtin e mbaruan par vjet, ndërkohë që rruga nacionale është vetëm 50 metra nga këtu dhe është vetëm një stacion nga kombinati. Ju falenderoj shumë. Se do të thotë që nuk kemi ndryshuar vetëm infrastrukturën,
infrastrukturën në terren, infrastrukturën fizike, të që është me Laçë dhe me Tulla, po edhe infrastrukturën këto 10 cm që kemi midis dy veshëve tan për të thënë ky është një shans historik. Kjo përpjekje e kryeministrit e donatorëve si vend as situaj është një shans historik për t'ia filluar jetën që fëmijët kenë një avenir më të mirë. Edhe në këtë ekosistem të ri që është krijuar tani me shkollën, me pallatin e kulturës, me komunën, me kopshtin, me çerdhen, me rrugën, me autobusin, me transportin publik, unë besoj që kemi realisht shansin që për ata fëmijë që strapacoheshin edhe përpara tërmetit, le ta pranojmë këtë. Një orë për të zhbritur te shkolla në Lalm, një orë për të ngjitur, 2 orë në ditë vetëm Varavingo, 2 orë në ditë po në 300 ditë vitit ku fëmia shkon në shkollë janë 600 orë. Ato 600 orë princit dhe princesha tona që janë këtu sot mund të mësojnë një gjuhë huaj, mund të merren me një sport, mund të mësojnë një instrument. Ndaj të them që kemi bërë realisht një goditje në shenjë, jo vetëm në Laçë Tulla, po dhe në ndryshimin nga jetesë në bashkëjetesë, në të qenit bashk, në të jetuarit bashk, në të ndruarit bashk, edhe në të bërit prokopi e prosperitet të gjithë bashk. Në fakt sot me këtë projekt ne fillojmë një seri lagjësh të tilla. Lagja tjetër do të jetë në Ndroq, është rreth 3 herë më e madhe me rreth 70 shtëpi. Është aplikuar i njëjti koncept, si do zbresim në xhade kur thoshin gjyshet tona, pra të lëm ato periferi secili e mban tokën e vet, por ama lë periferin për t'u afruar në rrugën nacionale. Do të jenë prap buz rrugës në Ndroq, që është rruga nacionale midis Tiranës edhe Durrësit. Të njëjtën gjë po bëjmë në Zallherr, ku kanë mbaruar karabinat e lagjës atje, 55 shtëpi të tjera, prap një grumbull shtëpish në Baldushk dhe presim të fillojmë përpun ditësh projektin e një lagje të ngjashme në 5 mund qendër të fshatit të Pezës së Madhe. Dhe ndaj them që ky model që ngrejmë sot realisht e ngres tekën. Ndërton një etalon se çfarë do të thotë të shkojmë nga një jetese vetmuar në përcepa periferish në një bashkëjetesë me një komunitet ku siç urzuam bashkë përpara 2 vitesh, prap ngrimi bashkë sot fal fundjavës ndryshe dhe gjithë miqve dashamirësve që ndihmuan në këtë projekt fantastik. Fantastik. Por unë e di që kryeministri di akoma më mirë se ka parë të gjithë fotografinë e kësaj përpjekje të jashtëzakonshme, që pjesa më e komplikuar është pjesa e qytetit, është pjesa e qytetit. Ne sapo kemi filluar kantieret e reja në lagjën 5 maj, ndërkohë që përpara vitit 3 do të mbarojnë pallatet e para dhe do të futen 100 familjet e para në pallatet e para tek rruga 5 maj. Ashtu siç punuam këtu me Arbrin, aty tani kemi filluar përveç pallateve dhe pjesën e infrastrukturës, për të siguruar që ndihet Tiranë, këtu ndihesh Tiranë, ku shikon ndriçimin lehtë, ku shikon rrugën, ku shikon trotuarët, ku shikon mënyrën e mbledhjes së plerave, furnizimin e ri me ujë. Ndaj dhe aty tani kemi filluar infrastrukturën dhe do të jemi me kryeministrin përpara vitit 3 për familjet e reja tek 5 maj. Ndërkohë që 5 maj tashmë ka ngelur dhe 2-3 çiban të vegjël për të kthyer në një mega kantier, ne do transferohemi pastaj te kantieri tjetër i kombinatit, për cilën duhet të sqaroj disa gjëra. Spari, kemi një proces shumë të ndershëm të trajtimit të qytetarëve deri sa të mbrim në shtëpi. Pra, deri sa të marrin çelësin e shtëpisë, si familje që do të marrin çelësat e shtëpive sot, kemi një proces ku secili do të vazhdojë të marrë bonusin e qiras dhe nuk do të duhet të tutet as nga tallazet e politikës, as nga histeritë lokale, as nga thashëthemet e lagjës, secili do të marrë deri ditën e fundit bonusin e qiras për të jetuar në një shtëpi dinjitoze, edhe pse të përkohshme, derisa të marrë shtëpinë vet të përhershme. Gjëja e dytë që ndodhi sot, ne patëm një sistem, kaluam dje një vendim të Këshillit Bashkiak, Bashkisë Tiranës, mbi mënyrën se si hidhet shorti për të marrë shtëpinë. Dhe sot patëm një shembull konkret ku të 19 familjet që morën pjesë në short e panë që ishte në mënyrë transparente, u filmua, disa prej jush zgjodhën që ishte fëmia që merrte goglën, që askush mos thot pse mëra në këtë kat ose në këtë kënd, por t'ia lëmë realisht një sistemi jo me të njohur, jo me miq, jo me shkesë, por realisht një sistemi rastësor në mënyrën se si ne ndahemi në këto shtëpi. Dhe fakti që funksionoi perfekt në Vaçar nuk ka asnjë arsye pse mos funksionoi perfekt edhe në kombinat edhe tek 5 maj. Dhe së fundi do sigurohemi që lidhja me infrastrukturë ti bëj këto lagje të ndihen po aq moderne sa dhe zonat më të preferuara të Tiranës ku kemi vend dorë së fundi dhe ku realisht ndihet një herë ndryshimi dhe një rritje e vlerës pronës. Ndaj dhe miq, në finale dua që t'ju falenderoj gjithëve. Duhet një fshat për të rritur një fëmijë. Thon, duhet një komunitet i madh për të ndërtuar një fshat. Dhe duan forca të panumër të energjish për të bashkuar në një projekt siç është ai projekti i rindërtimit. Mbaj mend kryeministrin në ditët e para kur sigurisht vëmendja ishte te kërkim shpëtimi,
Po ishte ajo shpreha e tij që thoshte Lypia ndoshta e ka faqen e zezë, por nuk lë pa gjë. Dhe Lypia nuk kuptonte këdo ndërkombëtar, kombëtar, njerëz që jetojnë në Shqipëri, ata që jetojnë jashtë, komunitetin e biznesit, komunitetet fetare, komunitetet e organizatave qeveritare. Ne sapo u kthyem me Edin për para pak ditësh nga Roma, edhe në bisedë me disa prej miqve atje po na thoshin kanë kaluar 40 vjet nga tërmeti i Potencës dhe akoma nuk kanë mbaruar një pjesë mirë e procesit strehimit. Kanë kaluar 12 vjet nga Aquila. Aquila ka qenë atëre mblidhej gështata, mblidheshin vendet më të pasura të botës në Aquila. E megjithatë, një përqindje e madhe e rindërtimit në Aquila s'ka mbaruar akoma. Në Amatrice, që ishte tërmeti i fundit i madh në Itali, kanë kaluar 5 vjet. U bë vetëm një menca e fshatit nga Stefano Boeri, po dhe ai proces me shumë peripecie, me gjykata, me çudira që burokracia ndonjëherë i prodhon. Kjo nuk është për të thënë kurse si apo për të keq situar që ne, kryeministri, qeveria kanë bërë gjëra që s'janë bërë as në Itali. Është thjesht për të treguar që ku ka vullnet, e ku ka përkushtim, ku ka një dorë shtrirë, e ku ka zemra që bëhen bashk, mund ndodhin gjëra të mrekullueshme. Që ju falenderoj të gjithëve nga zemra, jam krenar për secilin prej jush, disa që kontribuan masivisht si fundjavë ndryshe, disa tjerë që kontribuan thjesht duke qenë të duruar dhe duke pritur që ky proces të shkojë deri në fund. Edhe shpresoj që me dyert e hapura sot janë hapur dhe shumë dyer zemrash për gjithë ata që ndoshta sot po mendojnë se si do përfshihen në një proces që ende ka rrugë për të bërë, siç është procesi i ndërtimit apo dhe procesi i mikpritjes së këtyre familjeve të reja në gjirin e këtyre lagjeve të Tiranës sonë të madhe. Shumë faleminderit dhe t'i gëzojmë të gjithë shtëpitë reja. Më thonë që duhet pres këtu se kemi një familje? Po. Shumë faleminderit zoti kryetar për fjalimin dhe të gjitha. Ftoj tani zonjën Pranvera Hima, një nga familjet përfituese. Me Pranverën dhe tre ëngjëjve të saj të mrekullueshëm sa u takuam, po jam shumë kurioz të dëgjoj ajo çka ka për të thënë. Mirëseri. Mirëmbrëma të gjithëve. Kam shumë emocione të them të drejtë. Gjithë kemi emocione. Quhem Pranvera Hima. Jam e divorcuar për shumë vite, jetoj në fshatin Lalm. Falenderoj kryeministrin, Erjonin, Arber Hajdarin, Gentin, të gjithëve. Ju falenderoj të gjithëve. Jam shumë e lumtur sot që fëmijët e mi do jetojnë në këtë lagje kaq të bukur siç e keni ndërtuar ju. Shumë faleminderit të gjithëve. Mirë, ne të katër do ulemi, të pesë do ulemi, edhe apo do presim këtu? Jo, nuk do ulem. Mirë, ulemi ne. Faleminderit. Takzosh. Faleminderit. Tani ftoj zotin kryeministër, zotin Edi Rama për fjalën e tij. Mirëmbrëma të gjithëve. Është kënaqësi që këtë fazë tjetër të këtij procesi rindërtimi, që është faza e dorëzimit të bllokeve të banimit, ta fillojmë këtu në Vaçar me këtë blok të vogël, por shumë domethënës dhe mbi të gjitha të ndërtuar me dashuri të madhe, me përkushtim dhe me cilësi maksimale. Në radhë parë dua të falenderoj nga zemra Arbrin për jo vetëm atë që ai bën, por edhe për bashkëpunimin, për gatishmërinë që ti bashkojmë forcat në mënyrë që të arrinim të vinim në funksion një plan ku përveç ndërtimit të shtëpive të realizoj projekti, ideja e një lagje e tre e cila nuk ka vetëm strehën për familjet që sot do të hynë në këto shtëpi, por ka pranë edhe shkollën nëntëvjeçare, shkollën e mesme, ka pranë edhe qendrën shëndetësore, ka pranë edhe shërbimet administrative, duke krijuar një
hapësirë, kushtesh krejt të reja për të gjithë ata cilët në 26 shëndorin e vetëm 2 vjetën farë, mbetën pa qatim mbi kokë, humbën gjithçka dhe sot jo vetëm kthehen në shtëpi, po kthehen në shtëpi shumë më të mira se ato që humbën dhe faktikisht kanë sot më shumë se sa që kishin kur i goditi ajo tragedi e madhe. Dhe u vjen jashtëzakonisht mirë kur shoh që gjithë kjo përpjekje faktikisht po ndryshon cilësisht jetën e 33.000 familjeve. Janë 33.000 familje në të gjithë hapsirën ku ka goditur tërmeti 26 shëndorit të 2 vitën parë, që ose e kanë humbur plotësisht shpinë, ose shpinë e kanë parë që dëmtohet në nivellet ndryshme dëmi. Por, që nga ata cilët kanë pasur dëmet leta, deri tek ata cilët e humbën plotësisht shpinë, falë kësaj përpjekje të madhe, janë sot ose në kushte shumë më të mira se ato që kishin, sepse për shembull në pallatet ku ka pasur dëmet leta, janë bërë ndërhyrje të cilat kanë prekur jo vetëm muret e apartamenteve, po kanë prekur edhe mjediset e përbashkëta, kanë prekur edhe fasadën, madje në një pjesë të konsiderueshme të këtyre ndërhyrjeve, prekja e fasadave nuk ka qenë thjesht një riparim, por ka qenë një riveshje plot, duke i dhënë këtyre godinave një parametër eficiencë energjetike, që do thotë duke i bërë ato më të fresta në verë, më të ngrota në dimër, gjë që sigurisht ul pastaj edhe konsumin e energjisë. Nga ana tjetër, nëse shohim sot listën e të gjithë atyre që tani më kanë hyrë nëpër shtëpi, janë mira e mira që banojnë në shtëpi të rindërtuara individuale, janë mbi 500 familje vetëm në bashkinë e Tiranës, ashtu si kundër janë edhe mira tjerë që banojnë apartamente plotësisht të rikonstruktuar. Dhe ndërkohë, jemi në fazën që si që thash, fillojmë me bloqet. Së shpejti do të hynë në shtëpi jo vetëm ata të cilët janë në pritje, në ndroqë, apo në zalher, apo në pika tjera këtu në Tiran, në tek 5 maj, do të jenë familjet e para që do të hynë në lagjen e re të zonës 5 maj, dhe cila do tjetë faktikisht në fund lagja urbanistikisht më shëmbullore e Tiranës. Pasi aty gjithë shka po ndërtohet nga e para, dhe kjo do të japë mundësi të gjithë atyre banorve që faktikisht të jenë banor të një hapsire urbane e cila ndryshe nga hapësira të tjera urbane të Tiranës që kanë qenë ndërtuara më parë, kanë pasur ndërhyrje pastaj nga më të ndryshmet gjatë kohës të kenë një hapësirë kushtesh optimale. Po kështu edhe me kombinatin ku është bërë një punë goxha e mundimshme për sa i përket jo vetëm projektimit, por edhe qartësimit të gjithë elementëve që kanë bëjnë me titullin e pronësisë, e kështu me radhë, por edhe përtej, në ditë të ardhme,
do të hynë në shtëpi banorët e Bubqit. Në Bubq është ndërtuar një lagje 10 fish më e madhe se kjo, eksaktësisht, dhe ku në vend të një situate urbane realisht të degraduar, gjithë ato familje do të kenë një hapësirë urbane shëmbullore. Në Fushkruj, më tutje në Thuman, në Laç, ku besoj e keni parë, është ndërtuar një lagje madhe shëmbullore dhe ku vazhdon rindërtimi me pjesët e tjera të qytetit, dhe faktikisht Laçi sot fal përpjekjes për ta kthyer krizën në një mundësi për të gjithë, po bëhet një qytet nga e para. Në Lezhë, ku ka një blok të tërë banimi që është drejt përfundimit, apo në zonën e Kavajës, apo deri tutje në Mirdit, në pranë Rëshenit, ku ka një tjetër lagje që është drejt përfundimit, apo lartë në Kruj, ku sapo ka nisur më në fund puna për shkak edhe të gjitha vështirësive që paraqiste aty terreni, apo në Durrës, ku ka qenë edhe goditja më e madhe, ka mbaruar puna për riparimet e thella të një numri të konsiderueshëm pallatesh, ka filluar puna për pallatet cilat janë me dëmet më të rënda, ka filluar prej disa kohësh, por sigurisht që aty bëhet fjalë për projekte cilat kanë kërkuar një kohë më të gjatë, ndërkohë që ka filluar edhe aty puna për lagjen e re krejt në zonën e spitalës, e cila do të jetë një tjetër shembull i një transformimi të jashtëzakonshëm të jetës për ato familje që do të banojnë aty, dhe njëkohësisht do të jetë një mundësi që një zonë periferike të kthehet në një pol të rëndësishëm të jetës së qytetit. E pra, të gjitha këto janë momente kurorëzimit, një përpjekje e cila ka zgjatur 2 vjet. Dhe ndërkohë është mirë ta mbajmë parasysh se në këto 2 vjet jeta e vendit nuk ka qenë e lehtë dhe as kjo përpjekje nuk ka qenë e patrazuar nga ndërhyrja befasuse e pandemisë, e cila faktikisht na i ka shtyrë në kohë disa prej objektivave tona, pasi ne i kishim gjitha mundësitë që shpiti individuale, nuk flas për lagjet, por për shpiti individuale, ti kishim mbaruar më parë, por pati një ndërhyrje që blokoi faktikisht punët dhe shtyu kalendarët për një periudhë relativisht gjatë, ashtu si kundër është sidoqoftë shumë e rëndësishme që të mos harrohet se asnjë familje, as edhe një familje nga të gjitha ato familje që kanë qenë të detyruar të lëvizin nga shtëpi, sepse një pjesë e familjeve kanë qëndruar sidoqoftë në apartamente, pavarësisht nevojës për riparime, sepse dëmet nuk kanë qenë të tilla që të vinin në rrezik strukturën e pallatit. Asnjë familje që ka qenë detyruar dali nga shtëpia ose që ka humbur shtëpinë nuk është lënë vetëm, por të gjitha janë mbështetur me bonuset e qirasë paguara nga qeveria. Dhe në ndërkohë procesi ka pasur vështirësi të jashtëzakonshme me titujt e pronësisë për të garantuar që në çdo hap të jetë procesi drejt për të gjithë dhe për të garantuar që të gjitha ata të cilët postohen nga vendbanimet e mëparshme të marrin titujt pronësie të padiskutueshëm dhe të pakontestueshëm. Ashtu si kundër, paralelisht janë ndërtuar një pjesë e konsiderueshme e shkollave dhe sot të gjithë fëmijët e zonave më të goditura kanë shkolla që
janë më të mira se sa shkollat e mira në qendrat e zonave urbane. Dhe e gjithë kjo ka qenë e mundur dhe vazhdon të jetë e mundur fal një angazhimit madh të qeverisë dhe të buxhetit shtetit. Shumë kush në përpjekje për të kontestuar edhe pa qenë nevoja fare se mund të gjendën plot gjëra për të kritikuar, por në këtë rast mendoj që procesi ka qenë shëmbullor. Përmend paratë e botës. Tani spari shtëpit, apartamentet, lagjet janë ndërtuar, këto që deri tani janë ndërtuar dhe cilat deri tani kanë qenë në sytë tuaj, së bashku dhe me shkollat, me një pjesë madhe të shkollave, janë ndërtuar 100% me të ardhurat e buxhetit dhe përfshirë edhe disa kontribute, si kontributi i arbrit dhe i fundjavës ndryshe këtu, apo kontributi i fondacionit tjetër të shqiptarë për shqiptarët në Thuman, apo kontributi i Bexhet Pacollit për një nga godinat atje, dhe nuk ka këtu paratë botës. Ndërkohë që pjesa tjetër e projektit shkollave është me fondet e Bashkimit Evropian dhe është me fonde të miqve të vendit tonë dhe të partnerëve tanë, bloku i parë i Laçit, i cili është ndërtuar me financimin e qeverisë së Republikës Turqisë, dhe bloku që sapo ka filluar të ndërtohet në zonën e spitalit me financimin e Princit Kurorës së Emiratit Bashkuar. E dyta që dua ta theksoj për të gjithë, dhe duke marr parasysh ata të cilët thonë ku janë paret, ku i çut paret e tjerë e tjerë, duhet të jetë shumë e qartë i gjë që të gjitha fondet e vëna në dispozicion nga të tretët, pra qoftë fondet për dy lagjet e mëdha që përmenda, qoftë fondet për shkollat e ndërtuara apo në ndërtim e sipër nga Bashkimi Evropian, qoftë fondet për shkollat për cilat ka kontribuar shtetet ndryshme, nuk kalojnë përmes qeverisë shqiptare. Asnjë qindar. Paratë e botës, bota i shpenzon vetë. Që tjetë shumë e qartë për gjithë. Janë fonde të cilat ata i administrojnë vetë, me projekte ku ne kemi kontributin tonë dhe ku ne kemi fjalën e fundit në miratimin e projekteve, por që i bëjnë vetë, me tendera që i bëjnë vetë, me kontrata që i lidhin vetë, dhe në fund dorëzojnë produktin. Kështu që është shumë e rëndësishme që ne të ndjehemi të gjithë bashku mirë për faktin që kemi arritur dhe parin bëjmë diçka që askush nuk e imagjinonte të nesërmen e asaj tragedie. Kur u gjendëm me 15.000 familje pa çati dhe me mijëra e mijëra familje tjera të terrorizuara nga muret e krisura. Dhe sot, të 33 mijë familjet që u prekën nga tërmeti, kanë një kapital më të rëndësishëm, kanë asete që vlejnë më shumë se sa që kishin për pare sa të godishin nga tërmeti. Kjo është edhe arsyeja për të ndjerë ne mirë, sepse jo vetëm nuk u gjunjëzuam nga ajo goditje, po përkundrazi, bëm dhe po bëjmë çdo ditë të mundur që ata cilët u goditën të ngrihen më të fortë. Dhe këto shtëpi sot kanë një vlerë më të madhe. Pra, këta fëmijë që hyjnë sot në këto shtëpi kanë një pasuri të cilën do ta trashëgojnë, që është më e madhe se sa ajo që do të trashëgonin në shtëpitë që fatkeqësisht
u humbën nga tërmeti, por që ishte një humbje e cila për sa kohë nuk goditi jetët, se është vetëm ajo gjë që nuk e rikthen dot askush, u kthyen në një mirësi, siç po kthehen dita ditës. Ashtu si kundër dhe vlera e zonave është komplet tjetër. Kjo zonë këtu, falë kësaj ndërhyrje, ka një vlerë të re. Dhe pa diskutim, kur mbaroi gjithë projekti me qendrën e shërbimeve, me shkollën, me qendrën shëndetësore dhe me të gjitha, vlera e terreneve këtu do të jetë shumë më e lartë. Siç është shumë më e lartë vlera e tokës sot në Laç, siç është shumë më e lartë vlera e tokës sot tek 5 Maji, siç do të jetë shumë më e lartë vlera e tokës në Kombinat, siç do të jetë shumë më e lartë vlera e tokës në Thuman, në zonën e Lezhës, në Kavaj, në Vor, ku po ashtu do të ndërtohet një lagje që asë mund të imaginohi për para kësaj goditje, dhe është një vlerë të cilën e ka krijuar kjo përpjekje dhe është një vlerë e cila është kapital për familjet. Unë jam shumë krenar që ne po ju japim familjeve që për shkak të ardhurave, sepse tërmeti ka goditur shpirtin duale të më të varfërve. Dhe ata që ishin më të varfër dhe që nuk do kishin kur mundësi të ndërtonin shtëpi të tilla, sot jo vetëm po hynë në shtëpi që s'do kishin kur mundësi të ndërtonin vetë, por po i marrin ato falas, gjë që nuk ndodh. Gjë që nuk ndodh. As në Itali, as në Turqi, as në Greqi, ku vërtet bëhen ndërtimet pas tërmeteve, po ku familjeve ju jepen shtëpit me kredi. Kredi shumë të buta, pa tjetër, po ama kredi. Këtu po i marrin falas. Dhe nga nga tjetër, po hynë falas në zona që janë zona rezidenciale, njësoj si zona rezidenciale që ndërtojnë ata që janë më të pasur. Nuk ka asnjë lloj ndryshimi nga pikpamja e cilësisë së këtyre bloqeve me cilësinë e bloqeve ndërtimit për të atyre që janë në gjendje që t'i blejnë ato sepse janë të kamur. Dhe kjo është një arsye tjetër për që ne krenar për faktin që jemi gjendur pranë atyre që janë më dobët dhe që dolën të dërmuar nga tërmeti dhe duke i mbështetur, po ju japim sot mundësinë që të ndjehen shumë më të fortë se ç'ishin përpara se sa të goditishin nga tërmeti. Dhe e fundit që kam është për gjithë ata që ende nuk kanë hyrë në shtëpi, që do të bëjnë pak durim. Deri ditën e fundit që nuk do të hyjnë në shtëpinë e re, ata do të mbështeten nga ne për të qëndruar me qira aty ku kanë zgjedhur të qëndrojnë. Dhe të mos harojnë që këto procese që janë të vështira edhe në vende shumë të zhvilluara. Është vërtet ajo që tha Erjoni, sepse është fakt. Itali ka tërmete që kanë ndodhur edhe para 40 vjetësh dhe akoma nuk kanë mbaruar puna. Për 1001 arsye. Probleme nga më të ndryshmet. Ka tërmete që kanë ndodhur para 10 vjetësh dhe njerëzit janë akoma në për rulota. Kjo nuk do të thotë asgjë tjetër përveç faktit që ne i kemi qëndruar mbi kokë çdo ditë të procesit, kemi bërë të mundur që pavarësisht gjithë vështirësive të tjera, sepse nuk jemi një vend i pasur, të vendosim në dispozicion të këtyre familjeve të gjitha fondet e nevojshme, qoftë për t'i mbajtur në kushte njerëzore normale, nuk i kemi lënë në përçadra, sot pash statistikën e fundit janë vetëm 177 familje në çadër, të cilat qysh nga dita e parë marrin bonusin e qiras, pra nuk është se janë në çadër se i kemi harruar, por nuk kanë dashur dhe nuk duan të lëvizin
nga aty, për shkak se duan të qëndrojnë pran tokës, pran fermës, pran gjithë shtyrë të gjallë, dhe fëmijët apo gratë, ndërkohë, një pjesë e konsiderueshme e tyre i kanë sistemuar në apartamente. Kështu që besoj se kemi të gjitha arsyet që ta shohim me shumë optimizëm të nesërmen, me sytë e gjithë tyre familjeve. Dhe vitin e ardhshëm, ne do t'i pastrojmë përfundimisht të gjitha gjurmët e tërmetit për çdo familje. Mbetet për t'u parë, siç po shihet sot, do të shihet edhe në javët në vijim, do të shihet edhe në pranverën e ardhshme, dhe do të mbyllen të gjitha duke pasur vetëm tre superbloqet e mëdha, atët pesmajt, atët kombinatit dhe atët spitalës, që natyrisht mund të kërkojnë edhe pak më shumë kohë, pa aty bëhet fjalë realisht për lagje qytetesh të mëdha. Dhe është normale, besoj unë, që ata cilët do të banojnë në ato lagje të bëjnë dhe pak më shumë durim, sepse do të gjenden në kushtet e marrjes në zotrim të një pasurie që përndryshe vetë nuk do ta kishin vënë dot kurrë për shkak të kushteve tyre ekonomike. Kështu që nga një tragjedi e madhe, ne do të kemi në fund të këtij procesi 33.000 familje që pas tragjedisë do të dalin financiarisht më të forta, dhe pa tjetër nga ripamja e kushteve sociale shumë më të lehtësuara, dhe mbi gjitha fëmijët e tyre do të rriten fal këtyre kushteve shumë më të lehtësuara, shumë herë më mirë se sa çdo të ishte sikur tragjedia mos kishte ndodhur. Shumë faleminderit gjithëve. Faleminderit zoti kryeministër, tani kam nderin dhe kënaqësinë të lexoj emrat e familjeve të cilat do të bëhen sot me shtëpi të re. Bilal Hysen Merja, Pranvera Ramazan Hima, Afrim Musa Lamuça, Fehmi Milahim Daku, Fishëri Muharrem Berziu, Alfred Hajdar Lamuça, Dylbere Osman Algjata, Çlirim Sabri Shkreta, Shpëtim Haki Hoxha, Sabri Hamid Saçi, Fatime Muharrem Algjata, Sabri Hajdar Shkreta, Gani Hamdi Kasa, Pashk Mark Voçi, Muharrem Ali Karaj, Dashamir Neiz Taku, Durim Sabri Shkreta, Bajram Hamdi Saçi dhe Gëzim Bajram Lamja. Ti gëzoni shtëpitë e reja. Ta njoftoj kryeministrin, kryetarin e bashkisë dhe zotin Hajdari për të bërë inaugurimin. Brenda
Ku do hym? Ngjyra. Edhe kutia postare, edhe numri i dera. Gjithë detaj. Po po, ngjyrat janë shumë bukura. Po pra. Këtu e kemi të parën. Këtu e kemi të parën. Ja, ku kjo, ta kanë, ti keni një kryetari. Me e qesim. Një mojë që kësë ishte bukële për t'avë dhe. Eko? Bravo, t'akë zonë. Hajde t'a shofëm një qikë shu. Hajde më të t'lutëm. Lutëm. Lutëm në gëzëm për parë. Falim dhe. Se po në rri i këshu. Hajde t'lutëm. Falim dhe i shumë në zotë një. Ulluni, ulluni, ulluni se ju vini në shpitu i të shi. Takzoni si shpitu. Ti jeni mirë. Të gjithë shpit janë të mobilume me gjithë kushtet. Janë gati për të hybrënda, vetëm robat e trupit keni për të marë. Gjithat mirë. Kur bani prapë më të? Kemi prapë? Kemi këtu. Kushtë? Të zonja të mëtëre, cila... Ha, kemi edhe këtu të zonja, ta? Jemi këtu. Si. Përshnetje. Përshnetje, mi mbrëma. Si jeni. Unë nja, ka. Hajde. E shta bukur dole dhe kjo shëtitorja këtu. Ndaj mes. Me e qesi nëna. Takzoni. Takzoni. Rofi. Shumë faleminderit, rujt zotit gjithë fishalla. Duhet falenderoj kryeministrin që na mundsoi këtë shtëpi. Kryetaren e bashkisë Erionin. Arber Hajdar. Të tretë na ka falendëruar kot se shtëpinë kam bë bamirësit, shqiptarët. Edhe shqiptarët falenderoj. Ne na shëbëtor. Shëbëtori numër 1, shëbëtori numër 2, shëbëtori numër 3. Ne kemi që na ka ndihmuar shumë në Zemra. Takzoni shtëpinë, faleminderit. Takzoni. Faleminderit. Takzoni. Faleminderit. Po, s'kam po me dy qenca. E një dojë më fort një. Po kam emocione. Tërhiqe pak. Grazie, apo. Moment, se një mëgja ljotë. Experience, apo. Pasimi zë në hapë. Hajda njës. Hajda njës të nejna, bo. Kjo është një plus njësha, po ja. Të jam vetëm dy antarë. Takzoni. Faleminderit. Mo më shkoni bashkë të shitet. Oh, ka super salon. Futet si është gjithë ky salon shumë i bukur. Bukur. Takzoni. Faleminderit. Takzoni, pafshi hajrin. Faleminderit juve. Mo më. Përshëndetje. Përshëndetje. Si jeni këni? Si? Ha? Si jemi? Sara. Hajde, ti jam marrë ti dëva për të. Faleminderit, faleminderit. Hajde zë. Hajde. Tash na prisni në shtëpi juaj. Hajde se se nuk ke besu. Leja Gruzi e përpara, Leja Gruzi e përpara se ju demokratën e keni të keqë dhe punë. Përpara, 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 përp
Ne kam kaq vite ju njoh me sy. Edhe pse s'kam të gjën ndesh, është gjë e vërtetë. Po si është demokrat ky? Harroje, harroje. Demokrat. Demokrat tash. Jemi të gjithë, po. Shumë bukur ka dalë. Takzoni, jo jo i shana. Takzoni. Mirë fundjavë të mirë. Sindi. Takzoni, ju. Takzoni. Në ru qoshin. Takzoni shpi. Jeni shumë mirë, në shëndet. Në ru. Ta shi. Bukur fare është, ha? Tre dhume i kushinë shkjo? Po. Është këgjohë e marë. Shumë mirë. Shte bolë shpën është. Perfekt. Shindet. Në ru. Tu vazhdo në domat e gjumit. Perfekt. Jeni mirë. Takzoni, mirë pafshë. Kemi tjetër? Jo, për unë. Oke. Respekt e tjeni mirë. Tjeni mirë takzoni. Falemderit. Takzoni. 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 Falemderit. Respekt e mirë pashëm. Ne do që të vazhdojmë t'i e lirë, kështu që... Thank you.